Në dy vitet e fundit, kompanit e Sadria Bazit kanë fituar kontrata me vlerë totale mbi 10 milion euro në fushën e pastrimit të mbeturinave. Ish deputeti socialist dhe një pre njerëzve më të afer të kreministrit e dirama nuk ishte në listën zjedhore të 25 prillit 2021. Me gjitha të, lidhja e ngusht me ramën duket se i ka siguruar ati kontrata e 100 milion shë në përmjet procedurave pagar. Kompania Alco Impex E themeluar prej sa dria bazit dhe e menagjuar nga familjarë të ti, ka fituar në periudën 2020-2021 të pakten 4 kontrata në fushën e pastrimit të mbeturinave me një vlerë totale prej 12.5 miljard lek të vjetra ose rreth 10 milion euro. Kontrata më e rëndësishme që ka fituar në këto periud është ajo me bashkinë e tiranës për pastrimin e zonës tre të qytetit. Tenderi u zhvillua në fillim të vitit 2021 dhe kontrata e përfituar nga Alko Impex është 7.7 miliard lek të vjetra. Në këtë tender merte pjesë edhe fusha shëpëkë, e cila kishtë edhe një ofert paksa më të lartë, Ndërko, fusha fitoj një tjetër lot të këti tenderi, ku Alko Impex dha një ofert pak më të lartë, duke kryuar dyshime se mes kompanive private kishte një marveshje para prake. Po ashtu, kompania e kryuar nga ish deputeti Abazi fitoj së so fund mi kontrata me vlerëth 1.1 miljard lek të vjetra për pastrimin e Elbasanit në përmjet një procedure të udhequn nga Komisioni Prokurimit Publik, i cili dukshën favorizojë shëgjërin Alko Impex. Në mesin e vitit 2020, Alko Impex fitoj kontratën e pastrimit të zonës o golemit në Kavaj me fond limit 2.5 miliard lek të vjetra. Në këtë tender mërnin pjesë dhe dy kompani të tjera, të cilat u kualifikua nga bashkja e Kavajës, duke lë në garë vetëm kompaninë e Sadria Bazit, e cila e fitoj letësish kontratën edhe bashkja e Librashtit i ka siguruar një kontrat pagar kompanis Alcoimpex me vlerë rreth 1.2 miliard lek të vjetra. Lërgimi nga jeta politike a aktive e Sadria Bazit duke se nuk e ka penguar aspak në përfitimin e fondave publike, për kundrës di kompanit private të ti kanë shtuar në logari kontrata 100 milionshe për pastrimin e plerave në qytetet kresore të vendit.